Gjykata kushtetuese ka pranuar disa paditë o opozitës të bëra radhazi për koncesionin e butrindit apo bordet e transparencës, të cilat ungritër nga qeveria me qëllim zbutin e krizës së qmimeve si pasoj e luftës në Ukrajin. Shurtimi këtyre të qështjeve nga gjykata më e lartë në vëndë është me rëndësi për opozitën, e cila thekson se këto politikat të qeveris janë forma oligarkve për të ligjëruar bizneset e tyre dhe jo për të ndimuar shqiptarët. Partia Demokratike ka ngritur padi kundër bordit të qmimeve të ushqimeve, që do të gjykojt nga kushtetuesja e cila ka në dorë shkrirjen ose vazhdimin e saj. Deputeti Demokrat dash nërsula me antër një reagimi në rjetin social Facebook, u shpre se tashmë gjykata është në kraun e qytetarve dhe jo të oligarkve të cilët ngritën këto borde me justifikimin e luftës në Ukrajin për të rritur fitimet në bizneset e tyre. A i gjithashtu i bërë i thiri gjukatës që të jetë pa anshme dhe të jap një vendim i cili do të jetë në interes dhe në mbrojtje të qytetarve shqiptar. Deputeti Demokrati bërë i thiri gjukatës që të marrë në shurtime dhe pa dim për bordin e karburanteve, të cilin shprejt se bashk me deputetin Dhurata Qupi e kanë depozituar që më datë gjashtë ator, ndërsa ende nuk as një përgjigje. Demokrati Sula shtoi se uron që pas kësaj të mos qëndrojnë do një influencë e erët nga ata që njën si oligarkët e arit të zihë.